Raporteri për Shqipëri në Parlamentin Europian Knut Fleckenstein vlerëson se zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit ishin më të mira se të kaluarat dhe negociatat për antarësimin me Bashkimin Europian tashmë duhet të hapen. Sa i përket atmosferës, këto zgjedhje ishin shumë më të kënaqshme se të mëparshme. Kur dëgjoj vëzhguesin ton, zotin Kukan, që ishte aty, përmirësimi është i dukshëm. Besoj se nuk ka si bëhet ndryshe, veç se ta themi qartë se tani duhet të hapen negociatat. Ndoshta do të kalojnë pak javë, muaj derisa të ulen të gjithë në një tavolinë, por nuk duhet të vendosim pengesa të reja, sepse kjo nuk do të ishte e drejtë. Pa u vënë një notë zgjedhjeve, eurodeputeti gjerman në një intervistë për Deutsche Welle përmendi akuzat me spalve politike për plerje të votës, por theksoi se duhet të pritet raporti përfundimtar i OSBE Odirit. Fleckenstein u shpreh se qeveria e re duhet të di si ta përdor pushtetin dhe të zbatoj reformën në drejtësi. Detyrat që qëndrojnë përpara qeverisë janë zbatimi i vërtet i reformës në drejtësi. Ajo duhet të çojë përpara luftën kundër drogës, korrupsionit dhe kriminalitetit të organizuar. Një pikë tjetër e rëndësishme duhet jetë trajtimi i çështjes së vështirë të pronës dhe gjetja e një zgjidhje për këtë çështje. Zgjedhjet parlamentare u vlerësuan si të qeta nga Bashkimi Evropian, që kërkoi nga qeveria e re të vijojë me zbatimin e reformave për integrimin.